që burri kishte të drejtë për çdo gjë dhe familja nuk prishe, femra nuk ngrinte zërin. Dhe si thuash, ka qenë një lloj edukate që ama se rëndësi ka të vi në shtëpi. Ose në shtëpi do vi. Po. Dhe ajo e kaluara, kam përshtypjen që është bashkangjitur dhe me disa risi që ka sjellë e sotmja, që normalizimi shkon në pikën që lidhet me anën ekonomike. Po them, pak më tepër, femrat sot, gratë sot, të cilat më së shumti e pranojnë çështjen e tradhtisë, përveç se kanë mentalitetin e dikurshëm, i është shtuar dhe pjesa e anës ekonomike, që sot është shumë e rëndësishme që ti të kesh një anë ekonomike dhe anën ekonomike e bazojnë tek titulli i burrit në shtëpi. Dhe nuk kanë kurajon që po themi pas një tradhtie të mos e pranojnë tradhtinë dhe të bëjnë një shkëputje, sepse femra ka shumë të vështirë për të kaluar jetën, për të rritur fëmijët vetëm, pa një mbështetje ekonomike e tjere. Pra janë shumë faktorë, edhe i dikurshmi dhe i sotshmi, i cili e ka normalizuar një çik deri diku.